Roland, të përshëndes, më thuaj të lutem, ka qenë vetë 46 vjeçari i cili ka ndjerë rrezikun sepse është pikasur nga policia që ka qenë i shtrëhuar te të afërmit dhe është vetë dorëzuar, apo realisht ka qenë mendimi i tij dhe bindja e familjarëve që ai të shkonte në polici? Të duja bashkë, mund të them. E para njerë, policia e kishte lokalizuar si territor aty ku ai ishte fshehur. Pasi mendoj pikërisht që ai ishte tek zonat rurale nga ka dhe vendlindjen. Kështu që ishte lokalizuar dhe ishte ngushtuar rreth i tij. Ndërkohë kemi edhe negocimin që kanë bërë familjarët dhe të afërt. Më parë ne kemi deklaruar që policia ka negocuar me familjarët të cilëve ju ka kërkuar që nëse kontaktohet nga ana e të shpallut një kërkim për e tyre, a i të bën mirë të vetë dorëzohet. Pra të dyja këto kanë ndikuar tek njëra tjetra. Ndërkohë më brëmë më rrëpë mes natës a e bërë mundur vetë dorëzimi tim polici, a i gjatë të këtyre tre ditëve kishte në qarkulluar në dy fshatra, pikrisht në Porodinë dhe në Plas, ku a i ka pasur familjarë të tyre, në fshatin e tij të lindjes ai ka qëndruar në disa banesat braktisurat, ndërsa tek një kushërir i tyre ka qëndruar në fshatin Pojan. Këtu është bërë e mundur edhe negocimi i familjarëve, pasi aty ku ai ishte strehuar është njoftuar me njëherë familje e tij, të cilët kanë mbritur dhe e kanë bindur atë që të bëhet atë vetë dorëzimi. Ndërkohë, deri më sot ai nuk ka deklaruar se ku ka qëndruar këto tre ditë, megjithatë mendohet se në banesat të braktisura të fshatit të tij lindjes ka qëndruar. Por ndërkohë ne kemi deklarimin që ai ka dhënë përpara policisë. Ai ka mohuar akuzat e xhelozisë ndryshe nga sa kanë thënë kanë deklaruar në prokurori fëmijët e tij. Ai ka thënë që vetëm mosmarrveshje me bashkëshorten e tij ka qënë se ky kërkon dhe që ajo të punonte, ndërsa ajo nuk qëndronte në vëndët e punës që ky gjente. Dhe këto kanë qënë shërret e pasershme si pas ti që e kanë detyru të bashkëshortin që të ushtron të dhunë. Me i thate pak e besushme është kjo, ne do të kemi edhe deklarimin që ai do të marri zyrtarisht në prokurori, pasi tashmë do të jetë për organi akuzës ai që do të vijoj hetimet për të krim në familje, dhe ndërkohë që nesër ai do të njihet edhe me masë me sigurisë për të vlerësuar arrestin dhe për sa i përket krimit në veçanti për detaj. Po, Roland, më thuaj pak, me qënë se ditën e djeshme, bashkëshortja në gjendje të rënduar shëndetësore është sjellë për në spitalin e traumës në krye qytet. Si parashit e gjendje e saj? Gjatë lidhjeve që ne kemi pasur live për ABC News, e kemi deklaruar se mjekët këmbgurinin që gjendje e saj ishte kritike për jetën. Ajo kishe disa plak të shkaktura në truf, ku njëra prej tyre i kishe prekur edhe organet jetësore. U bën ndërhyrja kirurgikale, por mjekët ishin skeptik, pasi thanë që vetëm fare do të jetë ai 48 orë që postoperator. Por pikërisht këtu ajo ka pasur komplikacione, dhe për këtë qëllim është njoftuar dhe spitali traumës në Tiranë, ku si shpo shofim në pamjet të dërguar një helikopter për të bërë dërgjim e sajtë me njërëtën, pasi nëse nuk bëj një ndërryrje më specializuar, i rrezikoj jeta duke që ndërruar në spitalin e Kosovës. Ndërkohë që tashmë do tjetë spitali traumës në krye qytet ai që do të ndjek atë në vijimësi dhe për të parë nëse ajo ka dalë tërsisht nga rreziku për jetën apo vazhdon të mbetet kritike gjendja e saj. Roland Beqiraj, faleminderit për raportimin e drejtë për drejtë.